Vetëm një gjethe dafine I jep lamdomirë çdo problemi, ja si ta përdorni. Gjethet e dafinës janë fantastike në vlera çuditëbërëse që ofrojnë përshëndetjen e mirë të gjithë organizmit, që nga lashtësia deri në ditët e sotme, recetat shëruese me përbërës kryesor, gjethet e dafinës janë ndër më populloret në të gjithë botën. Sipas Brightside, në këtë video do ju sjellim një recetë fantastike të përdorimit të gjetheve të dafinës në lehtësimin e një sër problemesh. Pankreasi është një organ I vogël që rrallë herë vjen ndërmend. Pankreasi ka dy funksione bazë. Ky organ prodhon insulinë për të kontrolluar nivelin e sheqerit në gjak dhe enzima për tretjen e yndyrnave dhe proteinës. Lëngu që prodhon pankreasi neutralizon acidet që lëshon stomaku duke krijuar ambient perfekt për enzimat tretëse. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Nëse pankreasi del jashtë funksionit, organizmi nuk përthith dot substancat e mira të ushqimit. Në këtë video do të gjeni hap pas hapi se si të përgatisni recetën me dafinë për të lehtësuar problematika të ndryshme dhe të përmirësoni shëndetin tuaj. Për përgatitjen e kësaj recete ju duhen 3 deri në 4 lugë gjethe të thata të grimcuara të dafinës dhe 3 lugë gjethe me lëkura portokalli të grimcuara. Gjethet dhe lëkura e saj mund të përdoren të thata por edhe të freskëta. Zjeheni më parë në një enë 3 filxhan çaji me ujë sapo të vlojë hiqeni nga zjarri. Më pas shtoni gjethet e grimcuara të dafinës dhe lëkurave të portokallit në ujin e vluar. Vendosni një kapak ose një pjatë sipër dhe lini të pushojë për 15 minuta derisa gjethet e dafinës dhe lëkura e portokallit të lëshojnë në përbërësit e saj. Më pas lëngun e përfituar kullojeni, sipas dëshirës e ëmbëlsoni me pak mjaltë ose jo. Kjo përzierje konsumohet 2 herë në ditë në mëngjes dhe në mbrëmje për të përmirësuar procesin e tretjes së ushqimit dhe të pankreasit. Dafina gjithashtu është shumë e mirë për ata persona të cilët kanë edhe probleme me sistemin tretës. Gjethet e dafinës kanë një impakt të fortë në sistemin tretës si diuretik që ulin nivelin e toksinave në trup dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjetheve gjithashtu ndihmojnë në tretjen dhe qetësimin e një stomaku të trazuar dhe zorët. Dafina është e mirë edhe në lehtësimin e problemeve të frymëmarrjes. Vaji I dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të ndihmuar në problemet e frymëmarrjes. Nëse keni mundësi të përdorni vajin, mjafton të zjeni ujë dhe dafinë dhe të shfrytëzoni avullin që të lehtësojë dhe të eliminojë bakteriet e dëmshme që gjenden në rrugët e frymëmarrjes. Por tregoni kujdes se përdorimi I vajit të dafinës u ndalohet rreptësisht grave shtatzana. Dafina ndihmojnë gjithashtu edhe në shëndetin e zemrës. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjet e tyre acid kafeik dhe rutin, dy elementë që I japin zemrës forcë. Rutina forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Dafina është një bimër shumë e mirë kundër diabetit. Gjethet e dafinës kanë një lidhje direkte me rregullimin e niveleve të sheqerit dhe konsumi I gjetheve ul rrezikun e sëmundjeve, gjithashtu dhe diabetit. Ndaj përdorimi I tyre me kujdes në dietat tuaja ditore mund të jetë një lehtësuese shumë e mirë kundër këtyre komplikacioneve. Gjethet e dafinës janë fantastike për shëndetjen e të gjithë organizmit. Ato janë përdorur që në lashtësi edhe në disa trajtime dhe lehtësime të komplikacioneve të ndryshme. Përgatitja e kësaj gjethe në kushte shtëpie në receta fantastike mund të japë rezultate të mira në lehtësimin e komplikacioneve. Për përgatitjen e kësaj recete ju duhen 10 gjethe dafine të thata të grimcuara dhe 4 lugë gjethe me lëkura portokalli. Gjethet e dafinës kanë një impakt shumë të mirë ushqyes gjithashtu edhe për sistemin tuaj tretës. Gjethet e dafinës kanë ndikime të forta në sistemin tretës duke nxitur kështu urinimin dhe si rrjedhoi edhe duke përmirësuar nivelin e toksinave në trup. Dafina do të stimulojë gjithashtu edhe eliminimin e këtyre komplikacioneve. Në rast se mund të jeni helmuar nga ushqimi, mund të jetë një ndihmë shumë e mirë në këtë aspekt. Përmbajtjet organike të gjetheve të dafinës ndihmojnë me tretjen, qetësojnë stomakun dhe zorën e trazuar dhe japin rezultate fantastike në dobi të shëndetit. Gjethet e dafinës janë fantastike kundër problemeve të frymëmarrjes. Vaji I gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin dhe disa nga problemet e frymëmarrjes. Nëse nuhasni avullin e gjetheve të zjera të dafinës, do të ndjeheni më mirë dhe do të lehtësoni më mirë këto komplikacione.
Avulli do të zbusë sekrecione dhe do të shkatërrojë bakteriet bllokuese në aparatin e frymëmarrjes. Femra shtatzana nuk duhet të përdori në vajin e dafinës. Dafina është një bimë fantastike e cila mund t'japë rezultate të mira në dobi të shëndetit. Për sa kohë përdoret me kujdes dhe brenda normës së lejuar, dafina është një përzgjedhje fantastike në dobi të vlerave që ajo ofron. Dafina është e mirë gjithashtu edhe kundër problemeve të frymëmarrjes. Vaji i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të lehtësuar gjithashtu disa probleme me frymëmarrjen. Nëse e nuhasni avullin e gjetheve të zgjera të dafinës, do të ndjeni gjithashtu edhe më të lehtësuar. Avulli do të zbusë gjithashtu sekrecionet që shkaktojnë bllokime në aparatin e frymëmarrjes. Përmirëson shëndetin e flokut. Nëse dëshironi të përmirësoni shëndetin e flokut dhe të hiqni edhe problemet e zbokthit, atëherë në ndihmë mund t'ju vijë përdorimi i gjetheve të dafinës, që mund t'japë rezultate fantastike në këtë aspekt. Lagni gjethet në ujë dhe fërkoni skorpin e kokës me përmbajtjen e lëngut të saj. Përbërësit kimik të dafinës do të zbusin edhe lëkurat të thata. Gjethet e dafinës janë një bimë fantastike me shumë vlera në dobi të shëndetit edhe kundër inflamacioneve në organizëm. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është aftësia për të paksuar inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtje të tyre element unik të cilët reduktojnë irritime të ndryshme të kyçeve ose zona të caktuara që mund të jenë të prekura kryesisht edhe nga problemet e artritit. Gjethet e dafinës kanë një impakt të tyre në elementë të njohur që reduktojnë gjithashtu edhe irritimet e kyçeve dhe zonave të caktuara të cilat mund të vuani nga këto komplikacione. Për sa kohë ato i përdorni me kujdes dhe brenda normës lejuar, përgatituni të merrni ndikimin e tyre unik me shumë përfitime. Shëndeti juaj i zemrës do të përfitojë ndjeshëm nga përdorimi i gjetheve të dafinës. Gjethet e dafinës përmbajnë acid kafeik dhe rutin, dy substanca që përmirësojnë shëndetin e zemrës. Rutin forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërsa acidi kafeik largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Ankthi dhe stresi do të reduktohen ndjeshëm me përdorimin e dafinës. Dafina ka efekte lehtësuese dhe qetësuese. Së bashku me trumzën, borzilokun, ka në përmbajtje të saj element të linaulit, substancat të cilat ulin hormonet e stresit dhe përmirësojnë ndjeshëm organizmin tuaj. Gjithashtu ato çlirojnë nga stresi afatgjat trupin tuaj dhe sjellin rezultate të kënaqshme në shëndetin tuaj. Ajo është një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të organizmit. Gjethet e dafinës janë një recetë fantastike me shumë përfitime në dobi të shëndetit. Për sa kohë përdoret në normën e lejuar dhe brenda standardeve, vlerat e saj do të jenë të menjëhershme dhe fuqiplota. Gjithashtu dafina është një nga bimët më të mira që mund t'japë rezultate fantastike në dobi të vlerave që ofron. Nëse merrni medikamente të caktuara dhe doni të përdorni dafinën si recetë natyrale, konsultohuni më parë me ekspertin për të bërë përzgjedhjen e duhur në dobi të shëndetit. Dafina konsumohet rregullisht dhe përdoret edhe në gatime të ndryshme. Ka raste që pavarësisht ushqyerjes së shëndetshme ose aktivitetit fizik, njeriu ka në duke të pamundur humbjen e kilogramëve të tepërt. Në raste të tilla, vijnë gjithashtu edhe kundër problemeve që dëmtojnë organizmin. Një shembull i këtyre është çaji i dafinës me kanellë dhe sipas ekspertëve, ofron edhe një përmirësim më të mirë të peshës tuaj trupore. Për më tepër, ky çaj përmirëson ndjeshëm sistemin tuaj tretës. Ekspertët shpjegojnë se çaji i dafinës dhe kanellës është një pije shumë e mirë që mund të përmirësojë shëndetin tretës. Ekspertët shprehen se çaji dhe kanella janë jashtëzakonisht efektive në lehtësimin e komplikacioneve dhe rritjen e vlerave të trupit. Si dafina, ashtu dhe kanella kanë vlera të jashtëzakonshme në përmirësimin e shëndetit tretës dhe organizmit tuaj në tërësi. Nëse ky çaj konsumohet rregullisht, ai do të ndihmojë gjithashtu edhe tretjen e depozitave dhjamore në trup. Nëse jeni të qartë, kjo recetë do të përmirësojë mrekullin, nëse konsumohet rregullisht, rezultatet që ofron janë fantastike. Ekspertët shprehen se çaji i dafinës është një mundësi shumë e mirë ushqyese në dobi të organizmit, dhe për sa kohë përdoret me kujdes dhe në normën e lejuar, përfitimet do të jenë të menjëhershme dhe të larmishme. Ekspertët e cilësojnë dafinën si një prej produkteve më fantastike në dobi të shëndetit, për sa kohë ajo përdoret në normat e duhura. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
Të mos e zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.